Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Rregullat e reja, patenta juaj mund të kalojë në pit stop, kush janë kategoritë e shoferëve që do të futen në ritestim. Shoferët me të paktën 3 shkelje të rënda dhe pikë të hequra nga patenta do të ritestohen. Leja e drejtimit nuk do të hiqet dhe se gjithçka po bëhet si pit stop për kujtesë për shoferët. Drejtori i transportit rrugor të Shqipërisë, Blendi Gonxhe, sqaroi kategorinë e shoferëve që do të futen në ritestim. Kush, si dhe përse do të ritestohen drejtuesit e makinave? Ne kemi një moment që duam të shfrytëzojmë për trokitje në ndërgjegjen atyre që paraqiten në sportele për rinovim të lejes së drejtimit. Kemi gjykuar që është e nevojshme për shkak të shtimit të numit të drejtuesve apo mjeteve. Kemi 710.000 aktive, kemi 1.1 milion drejtues mjetesh, kemi edhe rreth 300.000 tranzitues në sezonet të ndryshme, duke bërë që të kemi rreth 1 milion mjete në lëvizje në vend. Është domosdoshme edhe për shkak të detyrimeve të kodit rrugor, për të investuar çdo lloj mundësie për rifreskimin e dijeve. Gjetëm këtë hapësirë për këtë ndërhyrje me këtë trokitje, një pit stop edukativ që vjen dhe targeton kategorinë më kryesore që vjen për rinovim, që janë kontingjenti atyre që kanë një numër shkeljesh mbi 3 vitin e fundit. Nuk është se caktojmë ne, por sistemi, pra jo të gjithë që do të shkojnë për rinovim të patentës, do të kalojnë në testim. Vetëm ata që i sinjalizon sistemi. Të shpjegojmë më saktë, këtu nuk hyn gjobat e nivelit që nuk kanë pasoja, si për parkimet, apo gjobat të tjera, këtu hyn vetëm ato gjoba që dënohen me heqje pikësh, shkelje semaforit, mungesa e ripit të sigurimit, përdorimi celularit në timon. Duhet të jenë 3 gjobat në vitin e fundit, përdorimi alkoolit, manovrat e shpejtësisë së lartë e të tjera. Çfarë testimi do t'ju bëhet? Si në shumë vende kemi menduar që të kemi një kujtesë të normave kryesore të sjelljes që lidhet me sigurinë rrugore, që janë shumë thelbësore dhe që janë mjaft të njohura dhe jo gjithmonë drejtuesit nuk i dinë, por nuk duan që t'ja dinë. Kjo trokitje është një pyetësor me 20 pyetje që do të jenë të gjeneruara nga sistemi dhe në rast se nuk u përgjigjesh 70% të tyre, atëherë do të kalosh në një seancë 10 deri në 12 minuta që do të japë në mënyrë grafike këto nocione në këto minuta në një sallë e më pas ky personi do të përgjigjet 70% të pyetjeve. Vazhdon ulet në sportel, rinovon lejen e drejtimit me këtë kujtesë. Qëllimi nuk është që të mos rinovohet patenta, apo jo? Po, qëllimi është përdorimi të gjitha mundësive për të ndërgjegjësuar, për të rikujtuar këto nocione. Shprehet ai. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.